Qeverisja jonë qendrore e ka dëshmuar veten në çdo aspekt. Për fuqizimin e ushtrisë tonë, ku kemi ma shumë se 2 fishim të numrit të ushtarëve, oficerëve e nën-oficerëve në përgjithësi, kemi 4 fishim të investimeve për armatim, e gjithashtu kemi shumë fishim të bugjeteve për trajnime të ndryshme të ushtarakëve tonë. Kur udhëton shteti i Kosovës jashtë vendit, mbi 80% janë ushtarë tonë. Nuk janë zyrtarët e shtetit, a politikanët e qeverisë. Pjesën më të madhe të udhëtimeve jashtë vendit ja kemi rezervu Forcës Sigurisë Kosovës që të marrë përvoja, t'i bëj trajnimet dhe të jetë e aftë për t'i dalë zot atë dheut tonë përbashkët.